Për 2 ditëresht në ujrat termale në Përmet, pranë urës së Katiut, u organizua një nga eventet më speciale të stinës së verës nga Bashkia Përmet dhe Qendra Tamara, duke respektuar të gjitha rregullat dhe protokollet e diktuara nga COVID-19. Nona, festa e gjysheve shqiptare, emërtoi eventi i cili kishte tërhequr kureshtjen e shumë turistëve vendas dhe të huaj, apo edhe përmetarëve që ishin akomoduar për qark terrenit ku do të zhvillohej veprimtaria. Podiumi që ishte ngritur mbi rrjedhën e lumit Langarica kishte për dekor harqet e urës së shekullit të 18, një përshtatje unikale që lidhet me trashëgiminë dhe të sotmen. Çdo kush që kishte shprehur dëshirën për të qenë pjesëtar i këtij eventi, fillimisht do të shijonte gatesat, pijet dhe glikot tradicionale të Përmetit, apo edhe mjaltin të ekspozuara nëpërmjet një panairi dhe të prodhuara me aq dashuri dhe mjeshtëri nga gjyshet përmetare, të cilat nuk mungonin të ishin të pranishme edhe me shërbesat e tyre. Këto prodhime vinin nga krahina dhe fshatra karakteristike të Përmetit, që janë ndaluar në ruajtjen me fanatizëm të traditës së kulinarisë, të punimeve me grep, të qendistarisë të tjera. Këtë diferencë më shumë se kushdo din ta bëjnë të ardhurit e shumtë që në fundjava janë të pranishëm mes përmetarëve dhe atraksioneve turistike. Më pas, atmosferën relaksuese e gjallëruan prania e këngëtarëve të ftuar enkas në respekt edhe të shprehjes së dashurisë për gjyshet. Spektaklin e drejtonin dy moderatorët, aktoria e njohur Mariana Kondi dhe Bledi Mane, kryetaria bashkisë Përmet, Alma Hoxha, përshëndeti të pranishmit dhe sponsor që mundësuan realizimin e këtij eventi të veçantë. Tashmë Bënja është kthyer në një atraksion turistik jo vetëm për Përmetin, po për gjithë Shqipërinë. Le të festojmë sot gjithë së bashku në këtë eveniment të veçantë, festa e gjysheve, festa e traditës përmetare, e gjysheve përmetare, e gjysheve shqiptare, e muzikës, e natyrës kaq të bukur e kulinarisë. Përzgjedhja e Përmetit për të zhvilluar këtë veprimtari kaq domethënse nuk është rastësi, por mbështetet pikërisht tek ajo trashëgimi autentike që me aq pasion e mbartin gjyshet tona aq të dashura. Këngët e interpretuara prej Eranda Libohovës, e veçanërisht kënga e gjyshes, ishin aq të pëlqyera nga spektatorët dhe shpeshherë u shoqëruan prej tyre. Po kaq të suksesshme ishin edhe këngët përmetare të kënduara prej saj, integruar me orkestrinën popullore të Përmetit. Padyshim që këngët e Soni Malajt krijuan një afër imitet shpirtëror me të gjithë përmetarët, për vetë faktin e të qenit gjysëm përmetare të këngëtares. Në këtë spektakl nuk mungoi edhe humori i natyrshëm i Mariana Kondit, apo edhe intervistat me miq e të ftuar. Eventi organizuar për 2 ditëresh transmetoi një mesazh kuptim plot, për të qenë më human e për të dhuruar më shumë dashuri, ashtu siç buron prej gjysheve tona, mirësia dhe mshuria dhe dashuria pa kufi.